Ai, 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 në emocionuan këto momente. I pres të dy, apo të dyja në studio, nuk e di, Fatma Xhialiu. Mirë se vini. Mirë se ju gjej. Mashallah. Për të dukur, po duket shumë mirë. Për të ndjerë. Faleminderit. Shumë mirë. Besoj akoma edhe më mirë. Sa sidomos në këtë periudhë, pasi nxora lajmin, më duket sikur ka marr vesh për herë të dytë që jam shtatzar. Edhe vetë tani. Sepse urimet, emocionet që ka marr nga shumë mesazhe, nga shumë komentues, nga shumë djegëse të mia që më shkruanin, shiko, të kemi ndjekur, nuk kemi nga ato që komentojnë, po këtë herë nuk mund të rinim dot pa të uruar. Dhe realisht, do më thënë, gjithë kjo energjia e bukur, gjithë dashuria që ka marrë, më bëri me të vërtet që ditën që nxora videon të përjetoja të njëjtin gazëllim dhe të njëjtin emocion si ditën kur mora vesh që isha shtatzan. Në përmjet Kianit edhe lajmin. E kam parë disa herë dhe prapë më emocionoi reagimi. Unë dhe tani që isha nga mrapa, isha kështu gati për t'i qarë. Okej, Fatma, mos e exagjero. Kia në fakt e dëshiron të shumë. Këtë vitin e fundit njëherë nuk e di pse nga lindi gjithë kjo dëshire, ka pasur herë të tjera, po ka qenë diçka shumë momentale. Le të themi kur filloi të bënte 8 vjeç e gjys, 9 vjeç e përmendte ndonjëherë se përpara s'bëj fjalë, domethënë dhe për dhe po donte vetëm për vetë vëmendjen aty. Jo, nuk dua, s'kam nevojë. Pastaj filloi të Samir do ishte të kisha një vlla, një motër, pse s'bëni një bebe, po kur do bëni një bebe? Dhe ne ishim këshu në këtë qetësinë tonë, në sensin që nëse do vinte, por nëse s'do vinte, ishim shumë mirë, do më thënë zotit rafalte atë që kishim. Pa u fiksuar shumë në idenë që tani duhet pa tjetër të ngelim i shtatzan, të bëjmë të... Sepse nuk doja që të përjetoja, le themi, e zhvillova si mekanizëm mbrojtës që në rast se nuk ndodhte të mos lëndohesha. Dhe prandaj erdhi një surprizë shumë e bukur edhe për gjithë familjarët tanë, të cilët herën e fundit që ne kemi folur, që u bë ca vite, dhe nuk është diskutuar më sepse ne kemi kërkuar nga ata që të mos përmendet sa kohë që ne nuk e kemi ndarë me njëri tjetrin, sepse është një muhabet koti, do më thënë, që hë kur do bëni të dytën, hë kur do... është diçka që i përket vetëm çiftit, është një gjë që ti e ndjen, ti e di atë momentin kur është, kur duhet vi. Dhe jemi me fatë që kemi dy familje të mrekullueshme që asë njështë nga kam vënë në presion, apo që qofte të jithin një fjalë, një batut, dhe pastaj kur ja kemi thënë, ja këtu edhe mami edhe nana, si gjithë rastur mamin e Pepit, janë të dy akoma me lotë në sy. E kishë vjetu mundi janë me të kuptoj, jo? Mami i mirë po. E kishë të vjetë. Dhe kur unë ja thash, nuk e beson, dhe më thoshtë, ma, është e vërtet, është e vërtet, po jam e pakalushi. Ishte akoma shumë herë. Sepse fillimet në fakt ishin pak, ca gjëra nuk më shkuan ashtu si që doja, kisha planifikuar, qofte edhe për t'i dhënë lajmin familjarve. Javët e para ishim pak stresuese, unë në kapa shtatzanin duke qënë se ishim duke e menduar dhe planifikuar, dhe unë isha tërkohon alerte, dhe kur jemi këthyre nga pushimet në Turqi, që bëra testin e parë dhe shkova bëra kontrolet e para, ishin këto pasigurit e pare që vinë me gjdo shtatzani. Dhe duke qenë se doktoresha më tha, shiko, është mirë që të kalojmë mirë këtë tremujorshin, këto 12 javët tona, që ti s'duhet lëvizesh, duhet kesh pak kujdes. Shiko këtë, shiko atë, dhe mirë është ai që edhe mos ta përhapësh si lajm, domethënë mos e ndaj as me familjarët, sepse në rast se për 10 arsye mund të ndodhë. Sido që të jetë, duke qenë se sigurisht janë javët më delikate dhe gjithçka mund të ndodhë, dhe pastaj ti nuk mendon vetëm për vete, po mendon edhe për gjithë trishtimin që i jep edhe njerëzve të dashur, dhe unë zgjodha që të ndiqja edhe këshillën e doktoreshës, le të themi, edhe pse vetë jam ashtu natyre që dua një herë të sigurohem mirë dhe pastaj të gëzoj, si më thon, me gjithë shpirt. Dhe kur mami të arrita t'ja mbaja sekret, le të themi, dirë nga java e nëndë, pasaj po bulëcisja, i thash modrë sepse jona e dinte, thash nuk mundem ma, thash nuk di më asë qata gënjej, se bëja kotë së kur i kja në punë,
që dilja nga shtëpia sepse ne jemi afër dhe mami vjen për shembull. Po çalli kishte ti apo kishte merakun se do të shihte? Jo, nuk ishte çështja se nuk dukesha fizikisht, po pse je në shtëpi? Edhe ajo e di që ka diçka kur ti rri në shtëpi, si je mirë, s'ka mundsi tani nga gjithë nga gjithë gjëra ti e tërkohë në shtëpi me zonali të shtëpi. Dhe dilja unë moj motër rria kafe në lajqe. Mami, mora vesh, dhe ka... Nga halë, shkoja pas të e shkoja në shpio, ose i thosha dola më herë, do e marrë vetë Kianin nga kampi, sa jo ja kështu gjërës, dhe pas të e thash motër të u lodha, se nuk isha mirë asë fizikisht, më ka lodhur shumë vera, vapa, temperaturat e larta. E, dhe s'ka bërë vapare të vit. Ndryshe nga shtazania e parë, që kemi qënë pra bashkë. E pse, kujtonë? E kujtoj pa tjetër, dhe mbaj mend, do më thënë, gjdojt, që ditërisht tani më ka ardhur memoria edhe etapave të... Jo, se më kujtove këto, do më thënë, nga Top Show magazin, ku keni qenë, edhe... Kur Aulona... Ja, të ta kujtoj pak, të ta rifreskoj, kujtesën. Kjo është durata që redaksia e Top Show i ka bërë bebushave më të rinjë të redaksisë. Ky është Çuni. Jo, ky është Çuni. Kjo është Goca. Shumë bukur që nga, dhe da shumë? Shumë bukur. Falemderit. Dhe da shumë të pjenë. Falemderit. Kur të thash për pas pak, unë do qajmë të ju mos qajse. Ja, do normal, lëshoj tani lotët që doje të lëshoj e që dhe pas paku. Vetëm mos i fshi syt me atë. Shumë faleminderit. E diqa, më kujtove që në fakt paliqetat i kam tek, besoj duhet kesh dhe ti një valigje, me disa nga gjëra që kam... E kam bushuraj shumë, se doja të ruaja, këtë mbaja, këtë lija. Edhe tani më kujtove që janë edhe paliqetat aty, si një nga kujtimet, një nga veshjet që kam dashur ti mbaj kujtim për Kianin. Edhe, kemi qënë të dyja aso kohë? Kemi qënë të dyja, po dhe në, e bukura ka qënë që kur, duke din qofë se e mban mënd, kur Aulona ka dhe në lajmi në redaksi, kur kemi pasur mbledhjen, ka thënë unë jam shtatzanë, unë nuk e dija akoma dhe bëja sonda stomaku, zë kisha probleme me stomakun, dhe javën tjetër vijun dhe thejmë jam edhe unë. Ka dhe unë pak shtatzanë. Dhe për para të ditësh po e diskutori ma Aulon, po më thoshte, po ha më kur do t'aja për shlajmin, erdi koha për të lidrë, do bësh tjetrin, dhe akoma se gjenë zirë, i thashtë, po pse arove ti kur mblidheshin të Top Show edhe diskutonim që kur do jetë moment që do t'a shpalim dhe kemi bërë mbledhje me bjetën dhe ka qënë muaj 5 atere që ne kemi dhe në lajmin të dyja në Top Show, kur nga ke thënë, goca për tashit du ju shojnë dhe rrugës, do nga dekonspirojnë, do nga jamit të tjerë para nesh. Shri që edhe kësa e radhe, do më thënë, doja që do prinsja. Kësa e radhe ishe, je vetëm. Jam vetëm, po, për fatë keqë, po shpresoj ti bjeta, që tjetë Aulona që i jemë bëmbrava ta një lajmi. Dhe dy gjo, Aulona ta japi, kur unë të lirojmë, kur unë të lindë, ajo ta filloj nga e parë dhe të jetë dhe ajo vetëm. Po sepse shiko, thonë që është ngjitëse shtazania. Që shtazania ngjitëse, ha? Dhe sidomos aty te studio Dudushit, njërë nga gjërnami. Dhe në fakt, ju të dyja, pasaj unë, Elona Duro, nuk di të më thënë, po... Kësa e adhe jo, nuk ka qenë në studio në e Albanit, e ndjekim që të fota Elona. Ah, mi Fatma, mi Fatma, qërë më bërë. Po kusht lashtë atë zanë pa mua, mi Fatma. Si ma bërë këtë, nuk do të ta falë, në jetë të jetëve. Unë isha mësuar të ngelja me barë me ty. Dhe me të në të një të nko. E të ti me mua. Kjo është e pa drejtë. Si e ke kaluar këtë shtatë zani vetëm e si do e kalosh dhe i fundë. Me këtë do t'i bësh ato gjiro nga liqeni, me fëmijën, me karocë. I mendova të gjitha këto? Për te i shakave dhe për te i fakti që ne kemi qenë rasti më i bukur, që dy mi kesha dhe kolege, mbetën në shtatë zanë një të në kohë, në të njëta ditë dhe përjetuan shtatë zanin bashkë,
unë jam shumë e lumtur për këtë rrugëtim të ri të ndin, edhe pse pa mua, basë është më mirë kështu që ta kuptosh edhe se si është mbetesh ta zënë pa mikeshën të ndë e ta kesh gjithë vëmendjen dhe gjithë dashurinë mbi veten. Të dua shumë. Por duhet të them që është më bukur kur e ndar rrugëtimin me një mikesh. Është shumë më bukur. Domethënë që nga ato çatet e darkës që ti e di që i bën me njëri që ka të njëjtin interes me ty dhe që nuk lodhet duke lexuar informacione, duke thënë 100 herë të njëjti muhabet, më goditi këtu, kam një dhimbje këtu, më çpon këtej, se me njerëzit e tjerë do ta bësh, po prap ka një sens masës sepse